Menë dhe lebunu vise shëpua tak sampur në vistëre e se në puat magin. Covid mardene në të laba dhe në madhja stane e këdi kartë patë satahan kërëgën e në të laba nëgë në pitëve amët u të sakëllë, put gëllim pirisa polisi e visin sirë bare të gënë të be. E galë sagëmita balika vidjale adë sangvidane e kërëtibu e në të kërëne vede satahan këdië. Sinopharm palamu ennat matrava saha devana ennat matrava ada ema sthane laba dimata soudanam kara tibe. Ehidi pirisak ennat laba gat bavata siya card pass satahan karagena ennat laba nogena in pitawa yana bata e asara redi siti arakshaka niladanen deka ganimata hakiva tibe. E anu oun randawa prashna kirimeedi ennat laba nogena card pata pamana satahan karagena yana bawa anavarane vi ata. Palamu ennat matrava sandahada emma pirisa mema kriyawa sidu kara athai saka kerena athara siddiya sambandhayen gala polisiya vimarshana sidu karayi. Mewenima puwath danaganeema sandaha apage nalikawa subscribe karanna.